Qytetarët e Maqedonisë prej nesër do të ndjekin programe televizive vetëm përmes sinjalit digital, që duhet të mundësoj fotografi të pastër kristal, zë të pandërprerë dhe shërbime të reja interaktive. Për shkak të heqjes së sinjalit analog dhe kyçjes së atij digital, qytetarët, të cilët nuk kanë televizion kablor Max ose Boom TV, ndërsa kanë televizion më të vjetër, do duhet të blejnë televizion të ri me pajisje të instaluar për sinjal digital ose set-top box që do mund të ndjekin programe televizive. Dallimi kryesor në krahasim me transmetimin analog të drejtanishëm do të shkojë në histori pas shfrytëzimit të 6 dekadave, është nevoja e një kanali frekuentiv për transmetim të mëtepër programeve televizive në të njëjtën kohë. Heqja e sinjalit analog do të liroj gjerësi më të madhe frekuencash që do të mundësoj për 16 herë të rritet numri i programeve nga 49 të tanishmet në 400. Digitalizmi mundëson dhe vendosjen e 4G gjeneratave të 4 jetëve mobile me shtrirje të gjerë, me çka sigurohet shpejtësi më e madhe e hyrjes në internet. Do të fitohet edhe ton shumë programor për kaci shërbime plotësuese si dhe titra të disa gjuhëve dhe mundësi për zgjedhje të gjuhës së dëshiruar, udhëheqjes televiziv elektronik me kohën e transmetimit dhe përshkuarjet e emisioneve deri në 7 ditë përpara, sinjalin e serviseve televizive dhe me pajisje tjera të menjshura dhe mjete, kompjuter personal, telefon, laptop, tablet e tjerë. Sipas analizave të Këshillit për Radiodifuzion, 15% e familjeve në të gjithë shtetin nuk shfrytëzojnë shërbimet e operatorëve kablor, ndërsa prej tyre vetëm ata që nuk kanë televizor bashkëkor do duhet të marrin receiver. Set-top boxet e nevojshme për ndjekjen e programeve me fillimin e digitalizmit janë të pranishme në më shumë se 100 vende shitëse në Maqedoni. Qytetarët mundet i marrin në sallonet e One dhe në të gjithë vendet shitëse për pajisje teknike. Çmimi i pajisjes arrin 990 denar. Pajisje të tilla pa pagesë do të marrin shfrytëzuesit e ndihmës sociale. Për atë kategori të qytetarëve, shteti përmes RTM-s furnizoi 40.000 set-top boxe. Mundeni t'i marrin në qendrat për punë sociale.